Dhe është uluritse kur të merri vesh se sa janë vrarë, se sa vajza janë përdhunuar, se sa vajza janë detyruar të bëhen prostituta në rrugët e Evropës dhe pastaj që janë vrarë andej. Kryetar gjykate i Biri Botës atje dha dënimin e fundit me vdekje për kriminalët e Libofshës. Ja muarën djalin edhe nuk gjendot të ketë trupin të avarosi, ja bënd copa, atje në Belgjik. Si është kjo histori? Poq, kryetari gjukatës i Fierit, a gjukoj në fund, cilat jenë dënimet më të fundit me vdekje që u dhanë në Shqipëri? Vrasja në Libofshës. Vrasja të Libofshës, dy që u varën mund mes të Fierit. A i gjyqtar që bere i këtë gjyqin, a i gjyqtar, e mori djalin e vetë, e kishe djalin Flori, në çdo aspekt, familje nga më të nderuarat, fëmijë i edukuar, ekselent në mësime, në Universitetin e Bukureshtit, vete një vizit bëri në Bruxelles, dhe atje në Bruxelles e muarën, se qa bërë me te, një zote di, të tere di që ishte në Bruxelles, të në di që ku vajti edhe që fleti atë natë atje e tjera, dhe pastaja nuk u zhduk dhe nuk e jetën do të me. Djalin e gjukacit? Po djalin e gjukacit Fierit, copa, në këtë kohë, do më thënë, e bërë fill në 97-ën, para 97-ës, dhe nuk i gjendit do trupin. Gjetën sa e shtratje në Belgjik, ata edhe i mblodhen, i ben ADN-e tjera, edhe thanë që këj mund tjetë thamë, po i shedhë në lumë, në Belgjik. Po më po thash një rast, juve, po sa vajza e djemë i kanë ikur këti vendi në këtë mënyrë, janë aqë të shumë ta, edhe duke patur, duke përjetuar, do më thënë, duke i përjetuar në dosjet e ndryshme gjyqësore, të gjukate e krimeve të rënda, ato që kanë ardhë në beturina, që i gjukohen ende se kanë ngelur element saktuar që janë dënuar, do më thënë, akta kriminelit, kur shikon mënyrën se si i është organizuar kërrijet, kush i nëzirte, si i nëzirte, qa para menin prej këty prostitucioni, vetë strukturat e qeverisjes kohës e tjera, ti kënë truri kokës, këshu e ndërtuan, do më thënë këtë gje. Këshu që në këta aspekt, them, 97-a ishte revolt për këto krime, ishte revolt për 1 miliard e 200 milion dolar që ju muarën, që ju vodhon, revolt për sajesat që të fitosh zgjedhje ti bërnë atë të vefa edhe hethë në erë vefën e vret njerës atje, revolt për ate që vret drejtorin e përgjithshëm të burgjeve vetë, thjesht dhe vetëm për të bërë një kauz që të luftosh kundër opozitës kohës, që të mos vi opozitë kohës në pushtet, e duke thënë që e bëri hakmarja për drejtësi, dhe hakmarja për drejtësi e patë vetë, mori pa fajsin, do më thënë, tëra shkallët e gjukimit, edhe kur një shtetë, si që është Konfederata Zvicerane, nuk ta jep kur në kurës azilin politik, por nuk, sa jo ka, i ka spion të vetë këtu në Tiran, edhe në Shqiprin tërë cepat e vetë, ajo konfederat, se eshe t'il, sepse ka të t'il sigurimi, ku donë tëra vendet e botës, që e di kush është njeri dhe tjetëri, dhe ata nuk t'japin azil atje, po t'ishe ti kriminele dhe bënje krimet t'ila këtu, por ishin gjitha sa jesa e tjera. Pra, ishte një revolt e t'il me burgimet pa drejta, do më dhenë merë edhe mjafton, do më dhenë pra te që po luftojmë komunizmin edhe mbërthe edhe futë në përburje, futësh në burgë, mirë në regullë, me mua mas e pate politike, se isha kryetar një partije politike, edhe isha kundër teje, të thash je vrasës i Shqipërisë dhe Shqiptarve, të thash me gazetë të gje, gazeta ishte e tilë kombi edhe mitingjet që benim ne atjere, organizimi partijës tonë e tjera, ishin tila që nuk e them, do më thënë, se nuk jam natyrë, do më thënë, modestin e ruaj dhe kam qefta ruaj dherin fund jetës time, tje modest, por i martë keqen partijës socialiste opozitës, bende partijës socialiste opozitat e rësi ishte opozit, ishin të vdekur, kishin ullur kokën edhe ishin të qullt, në shdo pikë pamje, opozit në vërtet e bende partijë e unitetit komtar, e bende gazeta kombi, e bendim ne e tjera dhe aj, edhe i merim zvarra ta, pasaj që të vinin edhe të esnin atje që të tamenin vetën, sepse struqesin edhe, si që thash për gazetën, që u atë digjin i gazetën dhe nuk ishin fuqin zirin gazetën për të shqitur në këtë drejtim. Pra, e kam fjallën që duke qenë
që kishte, do më thënë, një opozit të tilë, a i më futi në burg. Po futësh në burg, Martin Leka, a i e dinde, ishtë antari kryesis i partisë tonë, kje është sot. Dhe Martin i më thosh atere mua, aman, mos të që jam antari i kryesis i partisë, mas njerë mos më shkrojnë gazet për mua, më thosh mua, në atë kohë që e futu në burg, sepse ata po mua rëndvesh, jam e partinë tënde, nuk më dzirim e në burgu mua, sa të jemë këtu, më mirë të betë lufta si gazetar, bashkë me Aleksandr Franga e tjera. Dhe më thënë, pra, ishte u krijuar një klim, e krijoi këtë klim Sali Berisha me ndihmën e pakursyer, në thonjza të Bashkim Gazidetës, bën një terror të tillë të jashtëzakonshëm dhe përjedhoi, domethënë, kjo shumë shpejt ngjalli një revolt të madhe dhe pikërisht ajo e çoi dhe popullin e Vlorës që u ngrit atëherë. Revolta e parë e 97-s, që solli 97-ën, për hirtë të historisë dhe të zvërtetës, është bërë në Lushnje. U bërë në 24 janar në Lushnje. Dhe, si ka mundësi për të? Dhe ata u rebeluan, nuk të besohet që në Lushnje u rebeluan maksimalisht, u dhembi shumë, se dhe para shumë kishin futur realisht në firmat piramidale, pikërisht, edhe ata bërë një revolt madhe. Dhe ajo revolta e madhe e tyre dujshuar.